është koha e fundit të angazhimit personave jashtë partijak. Ka pas dilema rrëth qashtje se ka qenë mirë që delegat të kuendit jenë largu prej Kosove, apo ka qenë dash që ato të mbeten atje dhe të balafaqohen me fatin e tyne. Problemi kryesor që të shtrohet para portive politike sot është problemi si ta marrin çelën çështën e Kosovës. Në tekstin e kushtrimit kërkun nuk kam thënë se duhet të jetë bi partijake mbi kuvendin, as jashtë partijakas jashtë kuvendit. Zgjedhjet, cili do nivel të jenë në Serbi, ato duhet të konsiderohen si zgjedhjet cilët në këtë moment janë mbajt apo mbajnë dikun sa zibar këtë lartë. Nuk kom folë për kur farë pesëmarrje në votimin në kuadrë në bazë të normave që sekton Serbia. Nëse është kjo okupim, atere janë të lejume edhe kemë mërë kuptim prej botës, prej opinioni kotëmor, kemë mërë kuptim për çdo mjetës të cilët merren në kushtet e okupimit. Takimet në Stubiçke Toplice, këtë të shtunë në orën 19 ekskluzivisht në Klan Kosova në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.